Ultrazëri mbetet i njëjti. Por kohëve të fundit, këtë mjeti diagnostifikues, një kosovari gjeti një metodë të re përdorimi. E këtë gjeti Haki Jashari e arriti pas një hulumtimi shkencëtor të 21 fëmijëve të operuar në zemër. Atë që kemi gjetë për herë të parë të këta fëmijë me një metodë shumë të re ekokardiografike, është se funksioni i zemrës edhe 2 vite e gjysmë pas intervenimit në zemër nuk përmirësohet komplet krahasuar me fëmijët normal. Për gjithë këtë punë, në të cilin muaj më parë, doktorojnë në pediatri në Universitetin e Umeas në Suedi, punimet i botojnë në një libër të këtij institucioni. Këtu janë botuar 4 punime shkencore në revista me impact faktor, revista ndërkombëtare, të cilat janë botuar gjatë këtyre 4 viteve në Suedi. E në Prishtinë, ku përfundoi 6 vite të mjekësisë e tani vazhdon me specializim, Jashari mori një epitet këtë martë. 30 vjeçari po konsiderohet si shkencëtar i së ardhmës i vendit. Këtë cilësim po ja jep Ministria e Arsimit. Shkencëtar i ri vitit 2016, Hake Jashari. Çmim të njëjtë mori edhe Bujar Shabani, po ashtu mjek. Ndërsa shkencëtar të vitit 2016, u shpallën mjeku Kreshnik Hoti dhe fizicienti Shukri Klinaku. Këto mirënjohje sipas ministrit Arsim Bajrami po ndahen për të stimuluar shkencëtarët në hulumtime edhe të mëtutjeshme. Por ky ka një kritik për universitetet që nuk po dhën atë sa duhet në fushën shkencore. Mund të themi që universitetet tona sikur kënaqet vetëm me komponentën akademike apo të mësimdhënies, dhe sikur e kanë lënë anash komponentën kërkimore shkencore që do të jetë një tregus i performancës së universiteteve publike dhe instituteve tona. Po i njëjti biri me dje se këto çmime të duhet të ndaheshin në fund të vitit që shkoi, por si shkak i zhgënimit në rezultatet PISA, këto u ndan me vonesë.